8 maj është data kyçe kur do të vendoset nëse vendi do të ecë përpara apo do të kthehet në një regjim të ri. Kështu tha kandidati për president Stevo Pendarovski i mbështetur nga LSDM në takimet me qytetarët në komunën e Shtipit. Ai shpreh se nuk ka vend për dëshpërim, por se më 8 maj Maqedonia Demokratike duhet të bëjë revolucion demokratik. Në 8 maj duhet të bëjmë një mobilizim maksimal për të parandaluar rikthimin e regjimit, sipas të gjitha specifikave politike, logjistike e të tjera. Ato do të jenë regjimi numër 2 dhe pas kësaj nuk do të ketë zgjedhje demokratike. Ju garantoj se një numër i konsiderueshëm i votuesve tan potencial prisnin raundin e dytë për të votuar, sepse më 8 maj do të vendoset fituesi i zgjedhjeve. Maqedonia Demokratike patjetër duhet të bëjë revolucion demokratik dhe me rrethimin e numrit të 1 do të mundsoj që shumica do t'i lejojë shtetit të vazhdoj të ecë në këtë rrugë. Kandidatja e mbështetur nga VMRO DPMN Gordana Siljanovska-Davkova i bëri thirrje qytetarëve që, siç tha ajo, së bashku të ndërmarrin përgjegjësi për rikthimin e respektit, sepse vendi sipas saj gjendet në një krizë demokratike. Demokratike, kemi një regjim hibrid me varfërinë e padurueshme të numrit më të madh të qytetarëve kundër oligarkisë super të pasur të tërbuar. Le të jetë kjo ditë një frymëzim për të gjithë ne, për të mos hequr dorë nga vizioni i ndryshimeve që nga themelët e shoqërisë e lartë. Siljanovska do t'i drejtohet qytetarëve nga Velesi përmes një tribune të quajtur kategoritë rrezikuara të qytetarëve.